Festat e fund vitit ashtu si gjithmonë në qytetin e Shkodrës edhe këtë vit nuk mund të shmangnin krijimin e një trafiku të rënduar në rrugët kryesore të qytetit. Në fakt jo situat në Shkodër me trafik të rënduar ka nisur që me 24 dhjetor, festën e krishtlindjeve e vion ende sot në prag të natës së ndërrimit të viteve. Edhepse policia rrugore në kuadrë të planit të masave që nisë që me kontrolet e shumda në teren, shtimin e forcave të policis apo dhe një vëmëndje më të madha në tërsi, ka qene pa mundur për tja dalë për shak të një numri shumë fish më të madh të mjedeve motorike. Dalja për të blerë në treg për festat, vizita tek njëri tjetri apo dhe dregat e darkat festive bashkë me para përgatitjet për natën e ndorimit të viteve, kanë bërë që trafiku të jetë më i dendur se zakonisht, duke sjellë edhe vështirësi në lëvizje. Një ndikim në bllokimin për pak minuta në rrugët kryesore të makinave apo dhe rëndimin e trafikut ka patjetër edhe ardhja e migrantëve, ashtu si zakonisht, për të qenë pranë familjeve të afërmëve të tyre natën e vitit të ri. Nga ana tjetër, edhe hyrja drejt Shkodrës nga pikat e kalimit kufitar të Muriçanit dhe Hanit të Hodit kanë bërë që të kemi një trafik jo të zakonshëm në qytetin e Shkodrës. Gjithsesi, shoferët çdo herë duhet të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, sepse në të kundërt policia rrugore nuk do të kursehet me masat administrative ndaj tyre, pavarësisht se jemi në festë.